πολιτικά εκδίδει. Πολιτικά εκδίδει, d'accord. Se po thuaj se u humbëm në detaje. Ajo se çfarë do duhet ta kuptojmë drejt si pozicion francez është ky. Ishin francezët dhe gjermanët që në gushtin shtatorin e vitit kaluar dolën me planin franco-gjerman dhe me 27 shkurt ndodhi pranimi marrëveshjes, me 8 mars ndodhi një negocimi një planit për zbatim, dhe prej asaj kohës deri më tash, francezët dhe gjermanët dhe Bashkimi Evropian kanë qenë jashtëzakonisht mbledhosur me çasjen e kryeministit Kurti në raport me mosbatimin e një marrëveshje të cilën ai ka pranuar. Dhe këtu është thelbi i problemit, këtu është edhe thelbi i kërcënimit të Macronit. Si më tha, kërcënime ka pas edhe në kaluren në kontinuitet, edhe sanksionet të cilat janë vendosur në raport me Kosovën nuk kanë ardhur nga qielli, po janë një lloj zinxhiri i ngjarjeve i cili mjerisht është prodhuar në një formë të tillë ku Kosova ka rënë në kurthin e Serbisë. Dhe zoti Kurti është në kurthin e Serbisë nga viti i kaluar deri në këtë moment kur ne po flasim me përshtatim të atij epizodit i cili është epizodi i shtetit i cili ishte fitore shtetit Kosovës, sikur se ishte 24 shtatori. Dhe arsyeja pse Macron sot kërcnoi me pezullim të liberalizimit e vizave ka të bëjë me faktin që me 21 tetor do të ketë një përpjekje të re për të kthyer palët në dialog. Do të vinë edhe Skobar dhe Lajçak, po dhe këshilltari i Macronit Emmanuel Bono, edhe Jens Plotner, këshilltari kancelarit Scholz dhe këshilltari mandej i Giorgia Meloni, të cilët do bëjnë përpjekje që ta rikthejnë Kosovën dhe Serbinë në dialog. Dhe tema kryesore që do të ketë Kosova në këtë situatë është a mundet Kosova që të bindë partnerët e saj perëndimor qimi Serbisë pas aktit të agresionit, duhet jetë hapi parë. Që rikthimi i sigurisë në veri të vendit duhet të jetë hapi dytë. Dhe këto dy hapa janë qëndësorë për Kosovën për të pas mirë besim për të vazhduar dialogën e mes të Kosovës dhe Serbisë dhe për të zbatuar marrëveshjet të cilën e ka pranuar zoti Kurti në shkurtën e mars të këtij vitit. Por për te këtij përkushtimi të Francës dhe të Gjermanisë, të Bashkimit Evropian, të partnerëve tanë, unë mendoj që pas 24 shtatorit tema kryesore është kjo. A mundet një marrëveshje pa njohje të ndërsjellët, të cilën e ka pranuar zoti Kurti, një marrëveshje që nuk është obligative ligjore, po është marrëveshje vetëm e përkohshme, bazike, dhe jo finale, jo përfundimtare, vërtet tjetë një marrëveshje e cila i normalizon raportet mes Kosovës dhe Serbisë, me që nëse takimi i fundit mes zotit Kurti si kryeministri i Kosovës dhe Vučićit si presidenti i Serbisë ishte me 14 shtator, pas 10 ditësh, ka ndodhë sulmi terrorist dhe akti agresionit bi Republikën e Kosovës. Në Banjsk, pa. Dhe mendoj që Kosova ende ka një mundësi të artë për kunder sulmit terrorist të Hamasit mbi Izraelin, për kunder faktit që në Ukrainë deri më tash janë vrarë rreth 500 njerëz. Ende ka një mundësi të artë që të bisedon me partnerët tanë, Amerikanë dhe Evropianë, që të rikthen dialogun aty ku ka qenë, që dialogu të jetë për njohje të ndërsjellë, që të jetë palë konstruktive, që të mos harrohet 24 shtatori në formën se si është harruar, dhe mos ta kemi një situatë sikur se kjo sodi në Tiranë, që Macroni harron komplet atë se çfarë ndodhi me 24 shtator dhe i rikthehet kërcënimeve të vjetra, të cilat janë përsërit, të cilat janë thënë edhe gjatë verës. Por nuk mendoj që ka qenë përkthimi i gabuar, mendoj që ka qenë qëndrimi i qartë dhe qëndrimi i qartë është vetëm një kërcënim për të përgatitur fazën e re të dialogut pas 21 tetorit, që palët të rikthehen në tavolinë. Dhe arsyeja kryesore pse unë vendosa që të flas për këtë pjesë tjetër të bisedës është që debati në Bashkimin Evropian është aktualisht që të ketë hetime pra se çfarë ka ndodhur me 24 shtator dhe jo të ketë sanksione, jo të ketë ndëshkime. Dhe
nëse kjo ngjarje te kalohet sikurse nuk ka ndodhur asgjë, në fakt Bashkimi Evropian po jep përparësi një politike hegemone të Serbisë në raport me Kosovën.